Rahim Beqiri, banori i Prishtinës, merr 110 euro në muaj ndihmë nga shteti me të cilat mban familjen, gruan dhe djalin 11 vjeç. Ai thot se në pamundësi për të gjetur një punë të rregullt me këto të ardhurat e ka të vështirë të sigurojë ngrohje për këtë dimër. Viteve të kaluara e kishin ndihmuar miqt me dronj, por këtë vit me rritjen e çmimeve, gjërat kanë ndryshuar. Dhe shtu shëshnia mi ka unë ka 2-3 metra, për shë si vjetë kurqës, s'kojmë i të sa. Me rrimë, më këshem me përbalu, mësë mësha, me nëjseri, me këqyrë. Në Kosovë, ku energjia elektrike është burim kryesor për ngrohje, autoritetet kanë paralajmëruar se dimri i këtij viti do të jetë mjaft sfidues për shkak të krizës energjetike botërore, pamundësisë që vendi të përmbush nevojat e tij me prodhim të brendshëm dhe çmimeve të larta të importeve. Sipas përllogaritjeve mesatare, pritet që shpenzimi i energjisë elektrike gjatë dimrit të jetë 4.12 milion megavator, derisa prodhimi do të jetë 3.2 milion megavator, që i bie se vendit do t'i duhen edhe 722.8 mijë megavator energji elektrike nga importi. Në përpjekje për të përballuar këtë krizë, Ministria e Ekonomisë në Kosovë ka paraqitur një plan për mbështetje financiare të qytetarëve për blerjen e pajisjeve për ngrohje që shpenzojnë më pak. Ministri e Ekonomisë Artane Rizvanolli deklaroi se paketa ka vlerën e 6 milion eurove. Pajisjet që do të subvencionohen përmes kësaj thirrje përfshijnë kaldojat me biomasë, drupe, led, briket, që do të subvencionohen në masë deri në 70% të vlerës së investimit ose deri në 1200 euro. Pumpat termike, të cilat ulin shpenzimin e energjisë elektrike deri në 70%, do të subvencionohen në vlerë 30% ose deri në 2500 euro. Kondicionerët eficient, të cilët gjithashtu ulin shpenzimet e energjisë elektrike deri në 70%, do të subvencionohen me 40% të vlerës ose deri në 400 euro. Dhe stufat individuale eficiente me biomasë, dru, të cilat për familjet që janë në pjesë të skemës asistencës sociale, do të subvencionohen me 90%. Ajo theksoj se me këtë skem planifikohet të mbështeten rreth 10.000 familje të cile do të kursejnë rreth 70% të konsumit e energjisë, që në total i bie rreth 12 milion euro kursim gjatë këtij dimri. Mundësia për të përfituar subvencione nga qeveria ka rritur kërkesën për pajisje të tilla të ngrohjes, thot Besfort Jakupaj, drejtuesi një kompanije që tregton pajisje të tilla. Me krahasu kërkesën me vitin e kaluar me tash prej qytetarëve të Kosovës është parafërsisht dikon ja 30% më shumë. Edhe unë shpresoj që qeveria në vazhdimsi ka më bëkë si subvencione apo grante për pjesën e pompave termike, e gjithashtu për çdo pajisje eficiente që është, sikurse klimat, për banesa, për shkak se banesa, një pjesë e banesa nuk kanë mundësi me vendos pompën termike. Klima është një metode dytë për ta që me mujtë me bo ngrohjen apo aftofjen në fazën kalimtare. Ekspertë të sistemit energjetik thonë se masat e qeverisë janë të dobishme, por të pamjaftueshme për të përballuar situatën e krijuar. Dardana Bazi, hulumtues në Institutin për Politika Zhvillimore INDEP, i tha zërit të Amerikës se subvencionimi është dashur të nisë më herët. Ndonë se ne i mirëpresim si masat të tila, konsiderojmë që ato janë edhe të pamjaftueshme por edhe të vona si masa. Jemi në muajin tetor, kur tashmë fillon sezona e ngrohjes së qytetarëve, motive që është përketësuar, ndërsa vetëm tani Ministria e Ekonomisë ka shpallur këtë skem. Ne konsiderojmë që kjo i ka lejuar shumë pak kohë njerëzve edhe që edhe të informohen mbi skemën që është hapur, edhe nuk janë ofruar informacione të detajuar edhe të bollshme për qytetarët se si duhet të aplikojnë. Dhe në anën tjetër, sasia e cila do të jepet pra për rreth 10.000 konsumator, nuk është e mjaftueshme që të zbus në masën që është e duhur për këtë vit kërkesën për energji. Për ndryshe, thot zoti Abazi, Kosova duhet të punojë në planin afatgjatë drejt kalimit në energji të ripërtrishme. Aktualisht në Kosovë 95% e energjisë prodhohet nga dy termocentrale të vjetra dhe vetëm 5% nga burimet e ripërtrishme si dielli, era apo uji. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.